Mes ish femerve dhe opinionistëve. Do t'lidhemi një herë me femerët në arenë pasi të falenderojmë birën shqiptare Elbar shumë cilësore që shijojmë së bashku me gjithë të dashurit tanë. Jemi gati që t'lidhemi me arenën sepse do të rikthejmë në vëmendje një nga ngjarjet e dy prajmeve të shkuara. Më dëgjoni, fermer? Po. Atëherë do të rikthejmë në vëmendje situatën mes Baby G's dhe Albanos, një situatë që dy protagonistët zgjodhën të mos i vini një emër dhe ne respektojmë këtë gjë. Por që u diskutua sa i përket mendimeve që edhe fermerët kishin në lidhje me këtë raport. Një diskutim që u pasua edhe me qëndrime të distancuara pas përfundimit të primit, ku si Baby G ashtu edhe Albano pan të rënduar në aspektin psikoemocional. Ndjekim pamjet se si ju vetë i keni superuar dhe kush i ka qëndruar kujt afër në këto momente kaq delikate. Ndjekim materialin. Ne s'kam dhënë gjë më dhe hetë tash bukë. Për mua është diçka e madhe. Ja, për s'ka ndodhë asë një sem për 6 ditë dita e fundit. Në kërë jam keqë në këforë, jam shumë i garkume. Në mendo që këtë gjëja që unë kam kuptuar dhe kam njërë këtyre duhet reflektuar dhe jashtë, duhet e pa mundur mos e të reflektuar. Një sinceriteti jote edhe një gjë e pa menduar mirë nga ty. Hajde, ma për dhe manë kire në të gjarë, që tjau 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 më pëse kujta se dua për punën të. Tu me qenë më ditur, tu me qenë më ditur. Gjëja u bë, ti nuk e të zbën dhe të më. A s'ke bëdhe nga gjotë madhe, pa hajtë të shima. Që di me e modhe të redit gjatë bëhec. Të dy kanë faj, e ajo e din për ne e kuptan. Po dhe një njëri kur të do të rua, një ishë të do të mam. Ka qenë situatë shumë të shpirë. Se vrit me në brasi gjotë. Mos i menoj gjonat ka shtelë, se po i menoj ka shtelë, o zhytë e zdel mobë. Momentin që dolem pamje, hyri direkt në lojë Albana. Po tha, e du tha. Shi, o thuj e du, o thuj mëse, o thuj se du, dhe të shëndaj e menë. O të kam shoqë, o të kam shoqë. Është lojë ati, pavashti se ke ka bëgadimin e vetë kara prej ati e vajlesh. A i ka dalë më regullë, edhe të mbrojti në fund fara. Pesha të ngellë ty dashuria ime, që nuk e ke prej gjunat që në fillim. Ma vini natë pëse e kam respektu Albano ka të shumë. Pëse nuk e kam rujt vetën, ama të kam prish imajën në vetë. Unë nuk e kam besu edhe prap kam reaktu si kur e kam besu. Njërës besprem. Zemër e mirë, unë e kam zemër e mirë. Këtë fare, zemër e mirë. Që plas ty si komuniketë? Reja ti si së është problem. Po t'ja na ishu plak edhe thuj që shaj e ti më buda. Ma shdo drejtimin për para, drejt finales. Si mund është me zabe e krejt familjen se e do një femre dhe jetu e për përbër. Tash, një video tjetër amra. O, zot, që... Tash, një video... O, zot... Falë për sot, e kupton që s'kam qenë shumë aktiv, kam qenë shumë kesh shumë. Shumë kesh shumë kuptoj shumë. Prej nesër ma ke gati dhe shumë shumë atje. Shumë shumë fajt, që të so... Nesër ma ke stimet me shpime krejt. Që ti të stresosh, e jo për t'ju pras një rikot. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation. And anytime you want it to stop. I know I can treat you better than he can. Se unë nuk e di shqip shumë mirë, unë e flirtoj se nuk e di shumë fjalë. Por mua jo të ka fundosur, di vetëm ajo fjalë. Mo të flirtoj një vajzë burrave, siç flirtojmë dhe ne kemi drejt në flirtu, vajza s'ka drejt në flirtu. Provokimi është shumë i rrezikshëm. Flirtojmë, që të gjithë flirtojmë. Tash po bëhet tamam sikur do më marr vëmendje, se deri në prime ishte okay. Jo mos s'ka fajë burrë, që mënyra se si u trajtu. Nuk mund të bësh diçka dhe të pretendosh mos të diskutosh. Do të po ajo vetë që ta shuhi këtë gjë. Si na iku Albano që shtu. Mos të diskutojmë këtë më vetë. Na snima. Po Baby G, fjala për ty. Çfarë të nga lodh kokën të gjithë, nuk duhet të na kaqshën. Fjala nga ai shpejt lëm të gjithë. Bravo G. Shife, Albano nuk është këtu, so nuk kam shumë për me thënë. Ka qenë çka ka qenë. Ka kaluar, jam mërzitur, se nuk e kam kuptu situata. Tash jam mirë edhe kaq. Një nga njerëzit që të ka qëndruar më afër gjatë këtyre ditëve ka qenë Dionisi.
ka qenë Dionisi, ka qenë Qiljeta, këjtë edhe Tituska, edhe Rinisi, edhe Roberti, këjtë shpia ma ka kuptu. Edhe ato njërës që kanë qenë afër meje, janë ato njërës që une normalisht jam afër, nuk është që janë afru prej situata, me Dionisi unë gjithmonë jam afër edhe me Qiljeta edhe normalisht ata kanë qenë atje për mua. Të gjithë njerëzit nuk ta kanë mirë kuptuar, baby, sepse kishte nga ata që në mesin e fermerve thanë që okej, të mirë kuptuam deri në pjesën e primit, për fakti që ti e sjell dhe risjell në vëmendje duket si një tentative jotja për t'u faktorizuar. Ata e kam mendimet e veta, s'është problem. Prapë se prapë nuk është që kanë thanë nga i fjalë keq, mundet me mendu ata si donë edhe s'është problem. Une qështu kam dje dhe qështu kam reaktu, kaq. Qarë, dite a si e shikon këtë situatë? Në bëlla se dhe ishi qik mjumë. Me thënë drejtën, unë jam ajo që kam qëndru më shumë Albanon, që kur më baroj prajmi, që me ajsh pak sa kemi diskutuar, dhe të nesërmen, me që pash dhe bibin që ishte shtrirë e tjerë e tjerë dhe nuk donë të të conte, thjesht shkova për të thënë atë që unë mendoja, dhe është e njëta gjë që kam shpreh dhe këto ditë, në momentin që bëhen disa gjëra aq më tepër këtu, kur ne kemi rënë dakord të jemi pjesë e një reality që vëzhgohet nga kamerat, dhe kemi mikrofona gjithë kohës, nuk mund pretendohet që gjërat mos të dalin, dhe nuk mund të habitemi kur gjërat dalin, kështu që gjithë e cilin nga ne duhet marri përgjegjësin dhe për gjithë situatat që ndodhin, kështu që është një gjë që i përket Albanos dhe Bebit për të sjaruar, besoj se e kanë sjaruar ose jo është çështja e tyre, dhe Bebi, ne kash në takon, do me thëmë. Qartë, qartë. Bebi, dërgimi Albanos të ka qetsuar apo shqetsuar nga ferma? Jo, une kam dash Albano me qenë këtu, me vazhdu, mos me dërzu. Une prap kam shumë respekt për Albano. Vetë me fshi kjo pjesë që ka ndodhë, bo përgjithsi une kam kalu shumë bukur me Albano prap se prap. Tani po flas me Gordanën apo me alter egon Baby G? Po fol me Gordanën. Jo, une du, jo, edhe si Gordanën, edhe si Baby G, jo, vërtet, une jam mërzitur pse Albano ka ikë, pse me ikë, Albano ka qenë një lojtar shumë fort këtu, një fermer, një njeri shumë mirë, që ka kalu shumë mirë me shumë njerës këtu. Edhe une jam mërzitur me Albano pse ka ikë. Renis? Dhe Flori, dua një koment tuaj në lidhje me këtë ngjarje. Jo, unë Bebi ti kam thënë që ose mbanë mëndë Bebi, atë më njësë që ishte mërzitur, që zdo të ngrinë nga krevati, i kam thënë që mas dite do jesh më mirë, dhe nesër akoma më mirë, sepse në fund fare koha i shëron të gjitha, dhe këj episod që ndodhi Bebit nuk është se ishte kaq fatal sa që do duhe më shumë kohë për të rekuperuar apo për të ndirë më mirë. Andaj, unë bëra parashikimet e mija dhe që dollën, faktikisht. Dolle, po. Që në basë dite, baby ishte më e gjallëruar dhe të nesmen po e po akoma më shumë. Kështu që jam i denë që gjërat basi sjarohen e stërë sjarohen në tre prajme, rrështë, ku nuk e më qatë thuash, ku nuk e më qatë bësh, thjesht duhet i abësh forca vetës edhe koha do të rrugulloj të gjë, si kurse ka ndodhë në rasin e bebit. Shiko, dhe arsyeja sepse ne kemi trajtuar e stërë trajtuar në prajme është sepse ka pasur zhvillime nga prajme në prajme, nuk kurse ne kemi marrë shkas nga hiqi dhe dollëm të fisim këtu. Jo, jo, e kisha në tjetër sens. Nuk po them se trajtut ju, po them bebi unë dje e lodhur nga gjithë kjo vëmëndje e shtuar dhe kaq, dhe më thënë, unë mendova që mas gjithë sa lodhje do vinde momenti që ajo do rikthej sërish formën e saj dhe faktikisht u rikthy shumë shpet dhe për këtë gjë vjen shumë mirë. Flori? Flori, që të tje për mua, që? Së thashë, nuk e mbajmë në fakt me thëmë vërtetën në qëfar situate ka qenë ajo që kam thënë. Me gjithë dhe nuk është se kam, e mendoj realisht, dhe një gjithë që është mbyllur nuk ka më pëse diskutohet. Pa dyshim që Gordana ka pasur drejtën saj për të mbledhur vetën mas kësaj situate. Unë e kam thënë qëndrimin tim ditën e primit për saj përket situatës që ka ndodhur mes të dyve.
dhe mendoj që momenti që Gordana e ka pranuar, dhe kjo është seror më mbrapa, e ka pranuar që ka flirtuar, jep të drejtën një njeriu të mbushet me shpresë, dhe të mendoj që pse jo mund të keni marrëdhënie për të shprehur ndjenjat. Ama... Për sa i përket, më fal, për të qëndruar i të afër, nuk kam pasur mundësi të qëndroj afër, kemi ndërtuar vetëm një pazite tek pishina ku e kam pyetur rreth pas daljes Albanos, ku e kam pyetur sinqerisht që atë erdhi keq dhe realisht e shprehur me fjalët më të mira për të dhe kaq. Edhe kjo pjesë do të thënë, e di unë kam thënë kam flirtuar, ama unë nuk e kam thënë përgjithësi për Albano, ose flirtuar sikur si më thon. Like kur them flirtuar jam një person që akseptoj komplimente, jap komplimente, që jam i lirshme, çështu, po jo flirtuar sikur e du tjetri me mdashtë edhe sikur jam të bën një loj. Tani baby, mos i kthemi më të njëjti diskutim dhe ta bëjmë turkuz. Jo, po thjesht jam të thënë ajo kështu, nuk është. Të marrë një koment të fundin nga Dionisi, si një nga njerëzit që i është gjendur më afër se sa gjithë emrat e tjerë që veçoi Baby G. E ke ndihmuar që ta superoj këtë situatë vështirë, apo jo, Dionis? Më mbrau më herë. Më bëu qevi që Baby G është më mirë. Se ditë e para, domethënë, ishte çik se mërzitme për shkak të prime-it që u bë. Edhe çfarë them, e kanë diskutuar 1 milion herë. Nuk është se ka nota flirti mes jush. Jo, jo, jo. Shoqëria e sinqertë. Jo. Ha Baby G, pse qesh? Pse mos me qesh me qajt? Jo, më jo, të qeshur t'ju shoj gjithmonë juve. Po ky bashkimi i krevateve që ndodhi sot për shembull. Çao boso. Pyetë ti, ndjeni si ç'është? Ç'a? S'keni qenë ju? Jo. Kush kanë qenë? Nuk e di. Baby G, filloi un klipi 1, klipi 2, klipi 3. A, filloja, filloja, gati, jam mësuar ta. Filloj me filmin. Jo, varet këndi i kamerës, nuk... Jo, po ju pyes juve, po ju pyes juve. Sa të ka ndihmuar kjo marrëdhënia me Dionisin, që të qetësohesh, marrësh veten, të rikthesh në ato ngjyra që Baby G ka pasur që prej ditës parë qëndrimit aty në ferm? Pyetja ishe për mu? Për ty, vaj Baby G, për ty. Të ka ndihmuar Dionisi shumë, me sa duket. Marrëdhënia që e kam me Dionisi në shumë e veçantë dhe ma pëlqen. Dionisi është një person që unë njëm vetëm, jo vetëm, mundë me qenë e kuptom vetëm time, vetja, edhe pse pëndo batuta që pak janë, ka njëherë pak si shumë, për prapë ma pëlqen. Është një person shumë galat edhe ka një energji shumë mirë, me zemër shumë mirë. Uj, sa fjallë mirë jam të thonë. Sot si the, sot Baby G, më ke bërë ma gjimër djallë, më the. Apo jo, duke se më ke bërë ma gjimër djallë, nuk e më bajmonë se si ishte specifikisht, po një gjë e tjilë. Apo do ma më hoshë edhe këta? Ja, varet nga këndi kamerës. Me ke për më gjithë. Varet nga këndi kamerës. Jo, nuk ka vendi kamerës me Dionisi. Nuk është për vendi kamerës. Ma ke për më gjithë. Apo, se... Apo, duke më falgjore. Dere se ja morëm dorën me këtane, tani. Pyesim pak shoqen e ngushtë. Se si e ka parë marrëdhënien tuaj, Gloria, Gloria. Pa. Më thuaj pak. Ata kanë qënë të afërt që në fillim edhe kanë shumë kimimi disë njëri tjetërit në aspekt shoqëror, sepse janë të dy shumë galat, edhe mendoj që ju lezeton më abeti me njëri tjetërin, kështu që është bukur për t'i parë. Valer? Një vajzë që sa po është lënduar nga një djalë më përpara, që kalon direkt të një djalë tjetër me po të njëjtat lëvizje. Si mendon, Baby G? Edhe duhet pysë, kush ishte kjo e lënduar? A ishte Gordana apo Baby G në këtë rast? Si ishte kjo? Me qënë se ke dy personalitete apo identitete. Kush ishte e lënduara që u lëndua në fidhim pastaj kaloi të një djalë tjetër me po të njëjtat lëvizje? Ishte Gordana apo Baby G? Kaloj të një djallë të një, si nuk e kuptoj kjo. E kupton shumë mirë, se... Jo, nuk e kuptoj. Jo, po e kupton që keme të set një mirë. Atëherë... Jo, nuk e kuptoj, shife, Valer. Ti nuk kupton ku nuk do me kuptu kur të vërgjis me thënë drejtën. Alvaro ka qenë dikush që ka shprejnë për mu edhe pëlqimi. Dionis, une e kam shok. Po pra, po ti u lëndove... Po pra, po sa po u lëndove... Sa po ishe mërzitur dhe lënduar. Jo, lënduar si shoqëri, pse kam shoqëri me Albano. Edhe besimi.
Se unë e vërtet Albano e kam pas shok edhe kam pas shumë besim të Albano. Po në këtë rast kush ishte Baby Gia? Nuk jam lënduar pra, me zemër sikur diçka për dashuri, unë jam lënduar ishe, prej një shok. Ishte Baby Gia në atë rast apo ishte Gordana? Më burrëja si bol ke falcot. Gjo këtu. Ishte Baby Gia apo Gordana? Gjo. It's Baby G, girl. Nuk po të fyshty. Nuk duhet një gjuhi. Po bëja pyetje Baby G se s'mora përgjigje. Jo, jo, ç'a do të thon Dionis? Shumë thjesht është, a ishte Baby G apo Gordana, cila ishte në atë rast? O Valer, jeni përbash bisedim, jo që ti Valer nuk ta kuptoi hiç fare pyetja. Sigur je polici i fermës. Mirë, mirë, okay. Është bash bisedimi i shtuar. Dhe kur flirton, se thu nuk di mirë shqip kur flirtoj. Çfarë gjuhë duhet me ditë kur flirton shoqja? Jo, unë thash që kam thënë flirtim, nuk e kam dashur me thënë flirtim. Kam dashur me thënë një fjalë tjetër, edhe për këtë jam të thënë, jo me një gjuhë tjetër. Sa ke dashur me thënë diçka tjetër me flirtim dhe flirtim? Se unë duhet të dy Valer. O Valer, nuk do të përgjigjet, po tani duhet të dish se do të kemi stres tani Valer. Atje ka ekrani shifëm. Edhe mundesh me pa. Edhe kemë marr pyetje. Morë që shikoj si lojtar, shikoj shumë mirë. Morë që shikoj si lojtar, shikoj shumë mirë se po luan sa mundesh po. Fol bla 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 kot se kota. Valer, Valer, të lutem, po Dionis, përfundoje çfarë po thoje, përpara se të kaloj fjalën Buçkos. Valer, të lutem. Jepi. Jo. Dionis, po flisje, po. Jo, përfundoje. Që tha për Baby Gjin që po bëhet njëtat levizje që i ke bëm Albanën. Po. Këndë njëtat levizje sepse unë nuk ja kam shpe ato pëlqime që Albanën ja ka shpe Baby Gjis. Unë i kam thënë gjithmonë që të kam shoqe dhe ja kam qartësu që këtu mrena unë nuk kreje lidhje mas njonën. Dhe që, kaq. Jo, dhe Albani ka thënë motor, po. Edhe Albanën motor i ka thënë, shoqe, motor. Pyesim pak edhe Buçkon. Po, edhe unë i shofë si një dyshe shumë interesante, janë shumë të tesëm, dhe me thanë, Dionisi me batutat e veta që vazhdojnë edhe nga cëmën Baby Gjin, edhe janë dy delfina tani aty në pishin. Një peshka qëllit dhe një delfin. Si? Unë jam peshka qëllit. Unë jam balena. Na rregull, shojmë se si do shkojë kjo misia juaj dhe se sa e sinqert do rezultojë deri në fund të këtij rrugtimi. Po sinqert do jetë. Nuk e di, o Baby G, nuk e di un po e lë ta hapur tani. Fiori, më duhet që të kaloj tek Hajmalia. Fiori, të them diçka për këtë gjë, kam asnjë minutë. Po, thuaje. Po, faleminderit. Jepi. Un nuk shoh as keqe ke shoqëria e Dionisit me Baby G, duket që janë shumë shok, shumë të shkëlqyer. Kush e tha që ka ndonjë gjë të keqe? Jo, nuk shof, do më thënë këshu dimensione që mund të ketë 200 parja. E janë dy njerës që kuptohet që bëjnë fan. Qam në gjithë të situatë, ajo që mua më ka për përshtyve dhe që abitem se si ka mundësi mos ketë një njeri aty në panel të thotë, guximi që mund të ketë dikush për t'i thënë një vajzës, hajtë dhe flet e ku unë sotë. Qofë dhe shoqës vetë, publikisht, se po tu flasim publikisht, nuk është më një interakcion në tet a tet. Është një interakcion ku gjithë Shqipëria shpret. Unë besoj që një familje shqiptare, një prind shqiptar, baba shqiptar, si të duhet, nuk e ka shumë qef të publikisht të thua shajtë fle me mua sot. Kjo është momenti që mua më ka seriosisht surprizuar se si mund ndodhi kjo gjë live në televizion. Edhe kur imagjinoj që nuk është vetëm Robert, ne këtë biset Robert, këtë biset e kemi ezauruar në dy prajme radha dhe po flasim për dy njerës, dy individ të rritur që kanë ushqyer ndjenja specifike kundrejt njëri tjetrit. Pastaj, se si shkoj më tej, se si u zhvillua kjo situatë. Po ashtu takon vetëm atyre të dyve për të konkluduar. Po ne kemi folur, e kemi diskutuar, e kemi thënë se si e ka parë njëra palë, si e ka parë tjetra. Kjo është çështje e dhimbshme. Janë dy të rritur, Robert, janë dy njerëz të rritur, të vaksinuar dhe të përgjegjshëm për çdo vendim që marrin për jetën e tyre. Tani të mos i trajtojmë si infantil, të lutem. Jo më si infantil, por i trajtoni ju. Unë po them diçka që ndodhi, ndërkohë që pretendoi që ishte tjetër gjë. Ka që që ju vetë nëzorët që nuk ishte shoqëri, tani në doli infantile. Ne nuk nëzorëm asgjë që nuk ka ndodhur aty brënda në fermë. Kemi nëzirë pamje filmike të situatave që ka ndodhur. Nëse ata ka refuzuar t'i vë një emër, kjo është diskutim krejtësisht tjetër. Oke. Të lutem, ta kalujem pak tek Gjensila. Gjensila? Po. Mban Hajmalin? Po. E ke menduar emrin se kuj do t'ja pasosh? Po, e ka menduar. Jepi. E di edhe rëndësinë e madhe që ka Hajmalia, apo jo?
aq më tepër në këtë pikë të lojës. Po. Edhe në këtë pikë të lojës kam menduar edhe si në garë, edhe me ndjesi, shtu që hajmalia ime shkon për Qiljetën. Wow. Qiljeta! Faleminderit. Pasuese hajmalis. Faleminderit. Jepi hajmalin Qiljetës. Qiljeta, ky është momenti decisiv ku do të duhet të zgjedhësh mes imunitetit apo një dëshire. A do më lësh mendojmë 5 minuta? Nuk kemi kohë, se jemi në përfundim programit. Se dhe imunitetin, normal. Ska gjojnë lek njëzër. Ok, imunitetin, që mos ta gjojnë lek njëzër për mua, dhe Dionisi më dha një mendim. Që të votoj. Qiljeta, po? E di ti se çfarë do të thotë kjo në këtë pikë të lojës? Je finalistja e parë. Në vërtet? Që Qiljeta Gjinjaka është finalistja e parë, e di që e ka të në shqipë. Ke ditë të qeta të paktën më ndërisht për këto ditë në vijim deri në finalin e madhe. Qiljeta, faleminderit. Mi që më tha Dionisi se unë për pak do zëtja të shirën, se nuk e bra fare logaritë mirë. Me dhe ditëja dhe Dionisi më thanë. Në unë thanë, kur. Se kisha më ndjenë. Edhe Baby G gjithë, edhe Renisi gjithë thanë. Edhe kam Ramona. Se kisha me. Urime, Qilje. Faleminderit. Faleminderit, Gjensila. Mbyllim lidhjen me arenën. Një koment të shkurtër nga opinionistët, kemi finalistën e parë. Armina. E prisej që t'ja pason të besoj Qiljetës, duke pasur parasysh marrëdhënien që ka ndërtuar. Çdo gjë më bëhet shumë qefi që është Qiljeta një ndër finalistët e para. Unë kam qenë e kam vlerësuar që në fillim kur kemi nisur programin, për gjithçka që ajo bën aty brenda dhe pa asnjë lloj kushti dhe pa ankesa dhe pa krijuar konfrontime me banorët e tjerë për shkak të prishmërive, duke qenë që po jep shumë aty brenda. Si një anvis, por edhe si një mike shumë e mirë pothuajse të gjithëve për të krijuar balancën, mendoj që Qiljeta absolutisht e meritonte dhe jam shumë e lumtur. Nga një koment të shkurtër dhe nga Keli dhe Sonila. Qiljeta është një nga fermeret që ka shpërfaqur gjithçka me sinqeritetin e vetë. Më thënë, edhe kur grindet ashtu si që mendon, nuk fshihet pas gishtit, dhe ashtu si që thash edhe pak minuta më përpara për Renisin, edhe Qiljeta mund të jetë një fituese potenciale ferma VIP. Sona? Qiljeta. Qiljeta ka dy gjëra. Dikur një pjesë mund të akuzonte që është pacifiste, kërkon paqen, kërkon të shuaj gjakrat, ne pam se kur Qiljeta diçka e mendon që duhet të ndroç, ja tha përballë Florit, ka apo nuk ka të drejtë, ndar në publiku atë gjë. Por unë do thoja që Qiljeta si shkon shumë shpreha që mbaj fjalët që nxjerr nga goja të shkurtra dhe të ëmbla se nuk i dihet çfarë do duhet të gëlltisësh më pas, të rigëlltisësh. Kështu që Qiljeta është e mençur. Ka shprehur një anë të veten shumë të mençur dhe jam edhe unë shumë e lumtur që është Qiljeta në finale. Morëm finalistën e parë, jam e sigur që një pjesë e mirë janë dakordsuar me këtë vendim, ndërkohë që nuk e di a duhet ju pyes tani, apo po Valeri është gati për ndërhyrje gjithmonë. Po Valeri, si e shikon ti? Jam shumë i lumtur. Përpara se të kalojmë publikun. Jam shumë i lumtur, nëse nga gjithë të tjerë presim, duhet presim që të testojnë në sfida, nuk prisa që Qiljeta të testojnë në sfida, sepse e meritoi shumë këtë hajmali, sepse Qiljeta ka punuar gjatë gjithësaj kohe, domethënë me pjesën e kuzhinës, është munduar edhe te stalla, domethënë të merrte pjesë ndonjëherë aq sa ka pas mundësi. Ka një besimtare devotshme për sa i përket muajit Ramazanit dhe na ka dhënë me dritën e saj dhe me aureolën na ka dhënë një energji shumë mirë pozitive. Un jam besimtar katolik dhe edhe gjatë asaj kohe kam pasur kënaqësinë ta shijoj atë paqen që ajo gjente në ato momente dhe jam lumturuar sa s'ka. Qiljeta është një emër shumë i madh për spektaklin ton dhe ka pasur një vend të sigurt që nga starti në finale dhe jam shumë i lumtur që Qiljeta është finalistja e parë. Megjithatë vërtet Qiljeta i ka gjithë ato atribute që ti dhe qëndrojnë të gjitha ato vlerësime që ti dhe për figurën e saj, por në një format si Ferma VIP, të thuash që nuk do ishte mirë që sfidoj në sfida, jo, a mund për diskutim? Jo, tani sfidat në grupi ka pasur, por fakti që tani e dim se unë që jam djalë nuk mund nuk më ndaroj. Me gjatë Valer, më lërë të them diçka. Finalja ka sfida, po ashtu. E pra, se sa do e të thojë unë.
Finali është plot me sfida. Sigurisht, finali është mbushur plot me sfida. Shumë mirë, po e meritonte një vend në finale sepse. Po disa ditë qetësie për Çiljetën, pse jo drejt finales së madhe. Ndërkohë do duhet që të falenderojmë AIB-n plot 30 vite suksesshëm në tregun shqiptar, vezë të freskëta të shijshme dhe të pasura me vlera ushqyese në çdo krye shqiptare. AIB-a, veza e përzierur nga gjithë publicitet, kemi pas pak.